Në studio kam ftuar disa vajza të cilat janë na kanë bërë krenare dhe janë kthyer me medalje. Do thot janë bërë medaliste të arta. E me mua sot këtu në studio i kam tri vajza, tri super vajza, më falni, tri super vajza. Është Elionita Halimi, është trajnere e taekwondos, e cila gjithashtu e ka edhe taekwondon e saj apo studion e saj të taekwondos. Gjithashtu edhe dy vajza të cilat tashmë janë me medalje. Era dhe Folial. Mirë se erdhët. Çika vajza. Mirë se erdhët. Faleminderit. Nëse bëj ndaj gabim, ju lutem shumë që më mrrëm rani masi që dalim pe studio si zbon si televizion, a? A bën ashtu? Ha? Ja, për kundra, zena ima shumë patësore. Shumë patësore. Shumë patësore. Edhe po besoj që këtë që e keni zgjedh, do të thot punën që e keni zgjedh ju me bu, sportin që e keni zgjedh e bëni për qef. Për qef. Mirë se erdhët edhe njëherë, po thom, edhe urime, urime, urime shumë për medalet që tash më keni fitu, me sa e kuptova ti e pak më gjatë në sportin që ti ke zgjedhë, ndërsa Folia është bërë që se 6 muaj edhe ka fitu medale. Si po të banë mundi këtë fakt? Shumë mirë, shumë më gëzu kur e kom marë, se nuk kom besu që kom e marë. Bukur, e për Erën, a është, me, ti pas ke 2 medale? Po. 2 medale? Po. Sepse? Po. Kom bërë gara edhe në kampionatin e Kosovës dhe atu kom marrë medalin e artë. Kom bërë edhe një garë tjetër dhe këtu kom pas 2 lufta dhe kom fitu. Edhe medaljes kanë të ndarur. Elionita, po e nisi me ty, me na të gbu pak ma shumë për sportin e taekwondos, për këto vajzat cilat ti i ushtronë gjithë dit, ku me 6 nga to ke qenë pjesëmarrëse në garat e fundit, edhe me 6 jeni kthyer me 6 medalje do thot në shtëpi. Po, taekwondoja na e dim që është një art marcial, është art i mbrojtjes, fillimisht për bëjni përshkrim të shkurt të taekwondos, është sport i ri dhe në Kosovë relativisht është duke u zhvillu me hapat shpejt, me hapat mirë, fal vajzave dhe djemve që i kemi. Veçanta e klubit të taekwondo zonës që në klubin e kemi vetëm e femra. Mirë po ka dhe garuz, do më thonë. Po flasin për sukseset e femrave. Po, edhe ajo ka qenë një ndër arsye, do më thonë që mund ka shtu mas shumë të që mi ngrit femrat, me jetë femrat për para, si do mos qikat e vogla, që i kanë një shtes shumë të madhe, se janë kaqë të vogla dhe mujnë ma rritë kaqë shumë. Garën e fundit e kemi zhvillu në salën i tetori, ka qenë turnament, do më thonë, ku nuk kanë marë pjesë vetëm nga Rusë nga Kosova, po kemi pas nga Shqipria, Malizi, Zvicra, ka pas mjaft shtete dhe mjaft konkurent. Për qika ka qenë pak sfiduse, se edhe ai momenti kur balafaquemi me shtete tjera, është aja dinamika, emocioneve, qysh. Edhe një farë tute të kapa, po, në qatë momente. Shumë e vërtet, një farë tute, një farë emocione, po ma shumë pëlqeu emocionit luftës, zgarave, ashtu, si sa frikë që i kanë ndaj kundërshtarve. Qikat janë shumë micore edhe ende pa hi në luft, dhe më thonë vetë që janë micu me kundërshtarët e tyne, se na e dim që duke unis prej të bukeve që i kemi vesh ose uniformës tonë që i kena vesh, e din vajzat që ngjyra e bardhë është ngjyrë pacore, edhe për këtë arsye e kemi edhe dobuket në ngjyrën e bardhë. Jemi njoftu me kundërshtarët që kemi pas në luftë, shoqe jashtë luftës, ndërsa kundërshtarën në luftë, edhe veç kemi fillu luftat. Me Erën jemi balafaqu me 2 kundërshtare nga Kosova, fatmirësisht, ndërsa me Folen jemi balafaqu me 2 kundërshtare nga Shqipëria. Edhe kanë dalë fitimtare të dyja, po. Dy lufta domethënë kanë pas me intervale kohore të caktuara. Pjesën e parë domethënë e kanë bu luftën pjesën e paraditës, mandej luftën e dytë kanë pas ka mesditja. Mirë po, dy gara që i kanë pas domethënë dy luftat i kanë realizuar me sukses. Shumë të mira. Me qenë se ka qenë gara parë për Folien në këtë rast. Çfarë ndjenje kanë qenë për ty? Shumë të mira. A ka qenë shumë e friksuar? A ke qenë shumë e friksuar? Jo, nuk kam pas hiç frikë. Shumë kam dash me luftu se u konë hera e parë dhe nuk kom ditë që shështë. Me tregu vetën, me tregu që ka din Folia për gjithat kohë që ti ke ushtru, je praktiku. Si tu ka do kundërshtarja? Kanë qenë të dyat shumë të mira në të i kuando, po... Unë kom qenë ma e mirë. Ti ke qenë ma e mirë. Po, nuk u konë letë heq, u konë pak se fështirë. Edhe në fond, unë nuk më besu heq që këmë e fitu. Po, si dërzu edhe për që ta ke fitu, apo jo? Po. Të lumët, brava. Sa ko është do është me u pregadit për, apo sa ko duhet me u pregadit për turnire të tila?
Folia, dhe më thonë si që përmenda dhe ma herët, ushtrimit i ka viju 6 muaj në mënyrë intenzive. Intensiv. 6 muaj në mënyrë intenzive, dhe më thonë i ka pas, së bashku me erën. Era ka ndodhë që brenda ditës ka pas 2 herë stërvitje. Me folien kemi ushtru 5 herë një javë. Dhe më thonë, vini intervalit caktum kohor, minimum 6 muaj, për mi bo gati, si nga ana kondicionale, ana fizike, mënyrë ushqimit, orë të gjumit, edhe krejt këtu, për me nabu një rutin të përbashkët për mu të regu sa ma sukseshme këtu në gara. Sa është e vështirë për këto vajzat të cilat vese edhe shkojnë në shkollë edhe kanë obligimet të tjera, me pas këtë intensitet të ushtrimeve, këtë regjim të ushqimit e gjitha këto që po i përmenë. Plus treja në kaqë, treja në moshë. Sa vjetë i era? 11 vjeqë. 11 vjeqë. Du me thonë të dyja 11 vjeqë. Klasë 6 për besaj. Unë 6, unë jam të 5-ën. Për qikat, qikat që shë vetë atom kanë të regu, të kuandone kanë shtim plan programin e tyre ditor që e kanë, dhe më thonë që shë janë për me shku në për shkollë, që shkojnë në për orë mësimore, që mësojnë lanë të tyre, dhe më thonë pjesë e këti plan programi ka me qenë edhe të kuandoja. Dhe më thonë e kanë shti... E kanë bo pjesë të jetës. E kanë bo pjesë të jetës, e kanë shti në rutinën e tyre ditore, edhe për kondra ze, thonë që bile shumë shpesh vinë, a trajnire, sot hecë më ka përqy matematika, po jo marë këtu me hej kretë në lefin, ose diçka tjetër. Kretë kesin që ka që matematika në klasë. Ose diçka tjetër, kështu që e shohë që vajzat, edhe pse gjithmonë një flasë rreth rëndësisë shkollimit, se shkolla është ndër të parat, mandej edhe sporti, edhe pse sportit të kuandos është një lloj shkolle në vete. Mirë po, gjithmonë primare kanë edukimin në për shkolla, mandej edhe edukimin sportiv që vete kanë zhjithë vajzat të kuandonë. Pri kur ke fillu me Omar me taekwondo edhe a e mban mend pse ka lind pikrisht dëshira për taekwondo? Mu ka pëlqy taekwondoja se kom pas qef më dalu pak prej tjerve. Okej. Edhe pse kanë qenë vajzë, kjo nuk më ka... Nuk të ka pengu as pak? Jus, nuk ka pengu. Tash sa vite janë bu që po ushtranë taekwondo? 4 gati. 4 vite, edhe nuk ke mendu sas njëherë ose ke mendu ndo njëherë me lënë taekwondo me thonë valla më ka bu bajat po provoj diçka tjetër? Jo, nuk kam mendu kur ashtu. Folia? Unë kam fillu që 5-6 muaj. Po ka ka ardhë deri te taekwondo, a ke pa dikën apo ta ka propozu dikush? Pse ke mendu? Ma ka propozu qika e dajës, se edhe kum dasht, unë kam qenë sportet të tjera, po nuk më kam pëlqy shumë. Edhe kom dash me provu tjera, si për shembull lufta e rake. Okej. Edhe taekwondoja shumë ka pëlqy. Tash me më tregu drejt, aty në të shkolla, a kam fillu shokët edhe shokët pak me ofrisu pe juve të dyjave? Pak po. Ha? Me thonë kjo më re, ose kjo mundet me... Ha? Jo shumë. Jo shumë. Po apë din që ju merën i taman me taekwondo? Po, e din. Edhe kanë një loj frike pak, ju rrinë pak ma larga? Ma larga. Ma larga ju rrinë. Sa është e pështirë për një vajzë me umarë me taekwondo? Edhe a ju paragjikojnë në nëzansat tjerë me thonë, a e ka zgjedhë një sport luftarak edhe është feman, është qikë? Po, nëse më thonë kështu e një thënë, qëka mund me bëjt jam, mund me bëjt dhe qika, mos edhe ma mirë. O, zoti marë, më rëndësat trupi. Po për Polen? A të thonë të shokët edhe shoqët një të nësën, për shambull pëse ke zgjedhë pikrisht një sport luftarak, që zakonisht mund të themi që mundet me qenë pak ma i përshtatëshëm për gjinin ma shkullore. Po, po mu une nuk ma njën shumë, se nuk është veç krejtë senet për djemjen edhe për qika. Të ljumët, të ljumët. Që sa vite e ti tash? Për mu smetlon edhe ty anash edhe si trajnere, po edhe në këtë sport, edhe për ty është bajagi sfidë, se vet je femën edhe vet e din sa e vështirë është për gjinin femërore të jetë pjesë e sporteve luftarake. Me të regu të drejtën, paragjykimet fillestore kam fillu bashk prej familjes. Pe familjes të ngusht, po. Tu i po kriqika që din me lujtë volejbol, handbol, sportet tjera, bukura, që të sport është i mirë. Edhe unë e këmë do është sigur era dhe folea me bo një ndryshim të këvajzat. Unë karjerën time si sportiste e kam prej 12 vjeqë. Dhe me thonë, fix 12 vjeqë që ushtrej.
Për afërsisht mosha e këtyre të dyave, çfarë? Për afërsisht mosha e vajzave. Bile shumë herë kur i shoh vajzat, më duket se peshoj edhe vitën te tu. Mirë, po me taekwondo e marr 5 vitet e fundit, sepse sportin e parë luftarakun e kam zgjedh kickboxing, një sport luftarak edhe më agresiv pe çuin atë aspektin. Mirë, po aty do të thon kam garu, kam qenë reprezentuese e Kosovës, kam qenë disa herë kampione e Kosovës. Mirë, po mandej kom kalu në taekwondo, edhe në taekwondo kam marr pjesë në gara, kam qenë kampione e shumë fesh dhe në taekwondo, mirë po mandej vendosa dhe më thonë që karierën tem sportive me e transformu, me e shëndru ashtu në anën e trajnerës. Me vazhdu me vajzat, me vazhdu vajzat, edhe na e dim që edhe në Kosovë është pak problem që sporti me arrit, sidomos edhe në artit luftarak e pequj ashtu, shtu që e kom vendos që qikave mja ujap një mundësi që edhe këto e din, edhe prend, edhe krej që me gjitha mundësi që i ka klube, federata, na imi ata që kemi më mbështetit dhe kemi më jetë për para. Unë jam shumë, për shembull, kur e mendoj punën e federatës judos edhe arritjes që i bënën femrat e judos, qikat e judos që janë, më thonë, është për lëvdat edhe është për më krenu edhe për dalin faqe bardë para krejtve me qikat që i kena, pse mos më bu ma shumë qika si qikat që shënë judos. Po, edhe ju e një tuna bukrenore, në fund të ditës, edhe ju me medalit e juja, dhe më thonë, ti e bje veçën se në qatë drejtim. Faleminderit shumë. Mirë po, kurit shojmë tjetërën anë, sfidat, pengesat janë, gjithmonë edhe qika vju këmë thonë, kur jemi duke jetë me një rrugë, gjithmonë kemi me pas barjera që duhet mi kalu, se ka me pas person që nuk e pëlqen punën tonë, po ka me pas person që e vlerëson shumë punën tonë. Po aja që ka duhet na me punu mas shumë të është me punu me vetën, me shtu besimin që na mundemi me adol, edhe fatë mirësisht që shë përmeni edhe era, edhe në kampionatin e Kosovës, ka qenë gara ju në parë si klub, që kemi marë pjesë. Jemi njës me 11 garuse, jemi këthy me 9 medalje torta, edhe 2 medalje të bronzë të aju të argentit kanë qenë, se vendet e dyta i kemi marë. Edhe, me thonë drejtë, përveç për vajza që është bajegi një shtys e mirë se është lufta parë e tyne, edhe për mu si trener ka qenë lehtësim shumë i madhë kur i kom po vajzat të më thonë krejt me medalje torta, me medalje të bronzë të argenta, që i kanë dollë para meje me kuhën lartë edhe me vetëbesim, pavarësirë sfidave që i kemi hasë, edhe gjatë rukëtimit, edhe në gara, se mbi gjitha i me sfidu më të më thonë edhe me frikën, edhe me emocionet, edhe me lëtë, edhe me kemi pos lëtë gëzimi, kanë qajtë prindë, kemi qajtë na, edhe të më thonë, mbi gjitha, ja këna dollë bukur mirë edhe shpresoj që i kemi qitë disa hapa drejt ardhmes, drejt suksesit, po na e dim, edhe qika e dim, që na kena ale shumë hapa për me qitë për me mri. Ama kjo është dhe me thonë që na ndalojnë, dhe me thonë që na motivanë. Pa tjetër që jo, pa tjetër që jo. Si kush ki qef me u bo kur të rritash? Si trenerja. Si trenerja! Po, po Lea, a e ki dikon që... Si trajnerja. Edhe ju, të dyja keni qef me u bo si trajnerja. Që pa ndjeni është për ty, kur ti ushtron në këtë rast vetëm vajza, edhe dy për tyre vetë se kanë qef me u bo si ti, edhe jo si ndoshta si dikush tjetër që mos të imi. Me përshkru me fjallë është e paks, dhe me thonë. Jena në studio, se tash edhe vishë fillu me më bërë zhjit lëtë. E i kështë përqaf, pak? Po, i kështë përqaf, se tash të i putu mini harbi përqaf të dyat. Këtu kanë me qenë brez, kanë me qenë trajnire që kanë me vazhdu që të brezin e tardën dhe stëmive tjerë, e që kjo është mbrez lënë se si për mu edhe si për ata prind që jenë të shiku tash atë janë. E di që në klubin tim, respektivisht gjitha klubit të taekwondos, mirë po po e spesifikoj, në basi veqimit e vajzat e mija, janë shembul për të mirë. Gjitha vajzat janë të mira, këto janë te për disciplinume, janë të shkafta, janë tafta, nuk kam nevoj më marë shumë e to, përveç në aspektin sportiv, sepse kana edukatës i kam njështë, s'kam qa me folë për të hedhë. Po edhe ti për vete qenë ke shembul, jo për këto të dyja, po qenë ke shembul për gjitha to që janë duke në shiku neve, që fshinë gratë më të bjetra, treja, vajza, nëna, ku ta dion, sepse një vajz ka qere në mosh, si që e ti, me pas ka shvizion të madhë për me qitë për para talente edhe me ngritë për para gjinin femrore, të janë vajza në funditës, po janë femra gjithashtu, është me të vërtet për të artur kite dhe për gjithë dole ato atë. Kështu që të përgëzoj shumë për gjithë gudzimin edhe gjithë punën që jetu ke e bo. A e keni taku ndo njëherë Majlindën? Jo. A keni dëshirë me taku Majlindën ndo njëherë? Po, këmi e ditë kanë që me taku.
Çfarë kishim i thonë Majlindës në qofë se e kishit takua? Është sa do pak inspirim ajo për juve edhe për gjithë punën që ju jeni duke bo? Isha gëzu shumë dhe kësha përqa. Edhe foto pa tjetër duke me bo? Po, normala jo. Ha? Edhe njëtë, ona, njëtë. Tash për gorat e radhës. Kur do të kemi gorat e radhës edhe a keni planifiku me shku në për ndonjë shtatë tjetër përveç Kosovës? Po, kemi planifikuar të marrim pjesë në gorat e tjera, zakonisht do të thonë marrim pjesë në për Tirana, këtu gorat që kemi afër. Që janë afër me Kosovën. Shtetin fqinje normalisht. Po kjo do të thonë që mbas një kohë sundim me marrë edhe gora evropiane ose gora më të larta. Mirë po, sipas plan programit tek mendos, na njerëj bujna disa përvoja brenda shtetit ton, që me pas çikat më të lehtë mundesh me emocionet me garus të tjerë, edhe mandej po e kemi për plan edhe me dalë edhe jashtë Kosovës, do të thonë në Shqipni. Veç kam shkuar në Sigarus e kam qenë, mirë po me qika nuk kemi dole ende më lërë se në Kosovë. Do me thonë, kemi qenë në kampionat Kosovës edhe kemi qenë në sala një të tori që është mbaj, do me thonë, këtë turnamenti i fundit që kema të. Ama po, sigurisht një ndër qëllimit kryesore është edhe medal jashtë shtetit Kosovës. Edhe sa ma shumë medalja? Sa ma shumë medalje. Më fol pak për vajzat e tjera që kanë marrë medalje, me qenë se nuk kam pas mundësi të jenë sot këtu. Vajzat e tjera... Këto 6 medalje keni marrë komplet. Po, 6 medalje. 6 vajza kanë qenë në gardë, 6 janë këty me medalje. Me medalje, qështu ka qenë. Edhe vajzat e tjera, do me thonë, kam pas kategori të luftave të ndryshme. Jemi njësë me një seniore, seniore do me thonë është kategoria plus 18 vjeqë. Seniore, do më thonë edhe logaritën pik shtetërore, do më thonë kër i kini garus senior, është faza ma e larta. E kemi pasa e ka morë vendin e parë, ka qenë një kategori e ranë. Mandej, kemi marë pjesë djela, ka qenë kjo vajzat seniore që veç kemi shku me ta. Anisa Gjia, po ashtu ka qenë në kadite, vendin e parë e ka morë edhe Anisa. Tiara Mërina e kemi pasë qildrën, kategorin e vajzave, që është janë vajzat. Po, fëmi, se në të kondu ndonë qildrën A, B dhe C, që janë krejtë vegjil, aja janë 10 vjeqet të në. Që janë pak matriton. Janë pak matriton. Po, ashtu, e kemi pasë edhe Areja Dërvishin, edhe Areja ka qenë në qildrën. Faktikisht në kadet Areja ka qenë. Edhe Areja është sëris me medaljën e arit, përveç me Tiarën kemi marë venin e tretë, për ashtu se garusit kanë qenë më të pregaditura edhe mirë po edhe me Tiarën ja kemi dojnë mirë, dhe me thonë, shumë ka funksionu lufta, ka shku mirë, mirë po që fati kësa hire me Tiarën nuk në ka shku mirë. E përmendë pikët shtetërore, më duhet pa tjetë me ta bodhe një pytje. A më ndonë se sportit tek pandos duhet me unë bështet sa pak më shumë, ndoshta se që ka më bështetin e ta nishme nga shtetit? Kur e logarisim kështu, themi që tek pandoja është sport olimpik. Edhe kur kemi të bojnë me sport olimpike, normalisht që duhet me pasin bështetit për shtetit. Sepse, herët të se vonë, ndoshta gjenerata jem nuk ka pos garus olimpik, mirë po herët të se vonë gjeneratat të fëlis, erës edhe qikave tjera që janë që ushtrujnë që 4-5 vjetë, pse mësë kur t'i mojnë disa vjetë, kur t'i bojnë 6-17 vjetë, pse mësë me arritë dirit e medaljet olimpike, ose në për evropianet të ndryshumë, ose pjesë tjera. Kështu që edhe në mendoj që nuk kemi përkroje të mamë që shduhet prej shtetit, ama mendoj që pse mësë me përkro një rini që ka qëtë mirë, që ka qëtë lezeqme, për ma arritë sa ma për para. Një rini e cila po besoj që kam në azbarë ftyrën, si që dhe është duke ndohë dhe thotë. E vërtit. Unë për fund zakonisht krejtë mësafirëve të mi, ju kërkoj ka një mesaj, për gjithë ato, në këtë ras për juve të dyja, për gjithë ato vajza që janë duke nga shikua edhe ndoshta s'kanë guximin me marë për me bo një sport luftarak. Qa ju kështë e thonë të gjithë shoqeve tua, për shambull për me u marë me te kuandon? Pse mos më marë, për shambull, nëse dojnë më marë, miren. Le të kuzojnë? Po, me guzit edhe që shtashme dhe ma herit, që ka mund me bëhet djemë, mund me bëhet dhe qikat. Ndërsta mund me adole dhe ma mirë se djemët. Bravo. Folia, që kështë e thonë shoqeve për sportin? Unë kështë e thonë që mos me pas frikë, heq, edhe që du të me provu sene, e ju mu me pas frikë nga kur që heq. Edhe mos mu dërzu asë njerë? Po, asë njerë, s'ka nevoj heq. Unë përgëzoj, nuk kom fjallë tjera, dhe me thonë, sot ma keni rëmqet trupin të trijat, sincerisht që përgëzoj, ndoshta e kësha marrë edhe një mesaj për te, me qenë se je moshës madhore dhe përbësit që gjitha ato vajza dhe ato qika treja nështë që për në shohen, kanë dëshirë që një ditë tjenë si te, dhe pse këto të dyja visë se e thanë që. Që shithane dhe vajzat,
fjallë shumë e vend kanë full, i motivoj, i bëj thirje publike disa vajzave të miren më arte marciale, sepse nuk është tabu më më marë më arte marciale. Okullin e kena thimë të, bashkë me nurën, me distrien, me qikat këtu, me krejt qikat që miren me sport, ju kisha ftu me u marë të gjitha, të me thonë, me ardhë, me luftu, me këtë forta, edhe nëse ju, për diçka personale, me ardhë për qef, për të qefin, për të qefin më ushtru. Fundja, ne të kuandistet, armët i kemi të ndaluara mi pas, po. Mirë për na i kemi armët tonë. E armët tona që i kemi nuk mundet me na i ndalu kërkosh. Shtu që, në rast reziku, na i kemi durta dhe kom me vete. O, shumë kështë nuk u marë patika, sot, se pak me bo me bo na i gabim. Ju thash, Leni, që mas skenes, ha? Ju pafsha me medalje olimpike.